Nuk ka garë në Partinë Demokratike. Partia Demokratike ka kryetarin e saj, madje edhe të sapo certifikuar, që është Sali Berisha. Ti tani s'pranove asnjë pyetje se përjetësisht që nga Sali Berisha, domethënë mos bëj pasues. Unë kisha fjalën për pasuese. Unë po i pranoj të gjitha pyetjet apo përgjigjem, se më thua se nuk po përgjigjem. Si pasuese, tani ju thoni që është Berisha, po unë di që si pasuese kudo. Po tani si mund të hyn në këtë logjik se kushdo që hyn në këtë logjik, pra pse? Ne pretendojmë, ja pra po ju them, ne pretendojmë që në zgjedhje të ardhshme do fitojmë. Pra si pasu se pas 9 vitesh tonë jo, se ne po fituam 2025-ën. Po përcaktohet në kokë ose si dihet çfarë ndodh. Okej, atëre po ju përgjigjem. Nëse ne do fitojmë 2025-ën dhe Zoti Berisha do të jetë po ashtu kryetar, mbas 8 vitesh që do qeverisim, diskutojmë prapë në kryet vitit 9, do jemi prapë bashkë këtu dhe do flasim se kush do të jetë pasuese. Por kësa nuk ka sens një, sepse nuk ka garë tani, a duhet përfshihet politik? Gjithë se cili është drejtë e vetë përfshihet politik. Përfshirë dhe zonja Maltezi, e cila ka arsye për të përfshirë, për shkak se babain e vet pretendon që është arrestuar në mënyrë politike dhe pretendon një parti këtë gjë, bashorti vet e pretendon që është arrestuar në mënyrë politike. Kështu që në këtë kontekst ka drejtë e vet për të qenë dhe për të angazhuar politikisht. Në përgjigje, përgjigja është që të paktën për shumë vite nuk bëhet gjë, për kthyer ndryshe që nuk do të jetë pasuese. Por nuk ka zgjedhje, un po them që zonja Maltezi, jo, kuptojeni kështu që zonja Maltezi ka të drejtë, sepse ka kryetar, pra. Është njësoj si t'ju them un kush do të jetë kryetari për jetësh. Për t'ju them kush do të jetë president. Zgjedhje bën mbas rrethanave. A keni dëgjuar ndonjëherë për shembull atë pyetësun, nëse ju më lejoni, kush do të jetë presidenti i Shteteve të Bashkuara mbas 8 vitesh? As bëhet kjo pyetje se nuk ka se si qëndron. Ku diun çfarë do ndodh mbas 8 vitesh? Po ndonjëherë 8 vite i keni zgjedhjet ju. Zgjedhjet i kemi njërën 4, por ne do fitojmë zgjedhjet. Përderisa do fitojmë zgjedhjet. Po dhe e keni bërë që po fitove, po se është ajo klauzola kur humbet. Kryetari fitues. A mirë, okay, po bëj pyetjen, po nëse humbisin zgjedhjet? Nëse humbasim zgjedhjet, nuk do të humbasim se do fitojmë. Ah, ja. E dia. Okej, fjalia e njëjtë. Në rregull, nuk mora një përgjigje. Jo, e morët përgjigjen, apo e u them prapë, që është në të drejtën e vet të ketë aktivizim politik, por nuk ka garë në këto momente. Është në të drejtë që të ketë të gjitha hapësirën e saj politike, por të mos favorizohet, por as të mos penalizohet për shkak se është e bie Sali Berishës. Ju keni marrëdhënie kontakte me tu? Jo. Jo, okay. Jo, pyetje po me Berishën që është në ato kushte apo thjesht poshtë balkonit tek rruga e shpresës? Po, nuk ka rastisë që t'jem poshtë balkonit, por kam kontakt pa tjetër. Po, pse nuk shkoni poshtë balkonit? Sepse... Si të shkojnë gjithë, theke fundit? Sepse nuk ka rastisur që unë t'jem aty deri tani. Edhe për shkak të qëndrimeve që kam bajtë në t'kaluarën. Po tani, ju me gojën tuaj po e cilësoni si një lider të përjetëshëm, edhe që pa diskutim duhet t'jetë ai kryetar, kryeministër dhe të mos i shkosh poshtë balkonit, është pak paradoksale kjo. Është e kundërta, lider të përjetëshëm e quajnë ata që thonë që nuk duhet kandidat për kryeministër, nëse doni ta dini. Sepse lidhet nëse hyni në logjikën se si funksionojnë partitë politike. Nëse nuk merr përgjegjësi, je për kryetar, se s'ke ndonjë nevojë pasaj të zhvendosesh. Kështu që ata që mendojnë që nuk do të jetë kandidat për kryeministër, e mendojnë Zotin Berisha lider të përjetshëm. Unë mendoj që Zoti Berisha është kryetar partie si gjithë kryetarët e tjerë që do të ishin. Duket sikur më hodhe, po nuk më hodhe. Okej. Okay. Mirë, në rregull. Kalojmë në një pjesë tjetër. Besoj se në Partinë Demokratike situata dihet, po flasim pak për komisionet, ndoshta për bërë më shumë interes. Ju drejtoni Komisionin Hetimor për sistemin TIMSS. Keni zhvilluar disa mbledhje me dyert të mbyllura, janë thirrë dëshmitar nga Ministri Balla, Kryepolici Rumbullaku, etj. Në fakt, në mbledhjen e parafundit, jo të kësaj të martë, ju bëtë edhe deklarata të bujshme në publik se janë thënë gjërat mëdha, deklarata shumë të forta, zbulime që do të rëndisim, po do u a themi në vijim e tjere tjere, sepse sigurisht ju jeni detyruar të heshtni se u pajisët dhe me certifikat sigurie. Edhe në mbledhjen e kësajt marte, me dëshmitar, me dyert mbyllura. Çfarë është zbuluar aty deri më tani? Ajo që mund t'ju them është që është tej kaluar ajo që ne kemi pretenduar kur u ngrit komisioni ndihmor.
Pra nëse komisioni që në, që në po themi objekt të ti ka ndryrët e pretenduar atë sistemi Teams, tani po ja u them me bindje që ne jemi në ndryrët të faktuara në sistemi Teams dhe jemi duke vazhduar etimin parlamentar për të ndjerë përgjegjësit dhe për ndjerë nivelin në çfarë niveli ka pasur ndryrje, po që ka pas ndryrje është e faktuar, që ka pas cedim të sistemit është e faktuar, që ka pas emërime të palishme është e faktuar dhe ka dyshime të arsyeshme për të qenë brenda, po themi edhe për të qenë korrekte dhe për të mos e paragjykuar për shkak se jam drejtim të komisionit, ka dyshime të arsyeshme, por që unë mendoj që janë të faktuar tani më që të treja këto që ju thash kanë ndodhur, që ka emërime të palishme, që ka ndryrje në sistemin Teams dhe që sistemi Teams mund të cedojë po ashtu dhe që të gjithë çka bëhet fjalë për përgjegjësinë për të mos e thënë drejt për drejt ja pasojnë topin njëri tjetrit deri në dëshmitë e deri tanishme. Domethënë tek dëshmitë ja kanë pasuar topin njëri tjetrit, po atëherë i bie s'kan zbuluar, s'kan thënë gjë si. Kan thënë më shumë se sa mund të mendoj. Se sa ju prisnit. Jo se sa un pres, por edhe se sa mund të mendoj. Pra kanë thënë që përgjegjës është tjetri. Pra e shmangin nga vetja, por se cili bën nga një përgjegjës. Tani, pra sa... Pra nuk është e lënë pa përgjegjësi. Me sa dëshmitar janë të tjerë për të thirur? Ka edhe shumë, nuk mund të them numrin e sakt për shkak se emrat të tjerë që kanë dalë, mund të jenë 25-30 tjerë. Për shkak të emrave që dalin gjatë hetimeve mund të thirren për dëshmuar. Emrat më të rëndësishëm janë thirrë. Ajo që kanë ndodhur po ashtu është që në sistemin Teams mund të skanohet pasaporta dhe nuk mund të regjistrohesh, çka potencialisht i jep mundësi grupeve kriminale që nëse kanë lidhje të duhura me policinë ta kalojnë këtë sistem, së dyti që ka pas akseset pa autorizuara, së treti që ka pas ndryrje në të pa autorizuar në godinën ku mbahen të dhënat e sistemit Teams, që sistemi Teams po ashtu s'ka nevojë për backup se bëhet njëherë 24 orë në mënyrë automatike, që personat që kanë nisur punë aty e kanë nisur pa i pas urdhrat e emërimit kohën përpara, pra është njësoj si u diun të vinë njëri këtu ndërkohë që ju nuk jeni edhe të filloj të transmetoj pa pyetur rastëri mund të ndodhë kjo. Pra kjo ka ndodhur faktikisht me edhe strukturën sa... që është më e rëndësishme në raport me që duhet jetë më e rëndësishme në raport me zbatimin e ligjit se është policia e shtetit. Tani edhe sa do këtë akoma punë komisionit të morë për Teams? Besoj që do të mbyllim brenda datës 21 korrik, që është afati përcaktuar nga parlamenti për mbylljen e veprimtarisë së komisionit. Shpresoj shumë që të mos kenë nevojë për të shkuar në tualet kolegët e Partisë Socialiste që ta që të mbyllin. Po se kërkojnë për të shkuar dhe nuk i gjetë dot. Ai ken. Po e keni parë edhe live, po. Pra kanë një problem edhe ikin edhe nuk i gjejmë. Do të kemi raportin final pastaj. Kështu që shpresoj që të jemi po, do të jetë raporti përfundimtar i cili do të ketë gjithë elementët që kam deklaruar. Sot ju kam thënë për një rast që ju referova dhe kolegët e Partisë Socialiste menduan që në publik mund ta kundërshtonin që ose të rriqesh a unë ose të rriqesh në ata në momentin e zbardhjes dhe proces verbale, pra në raport me të vërtetën. Pra, nëse e thosha unë ose ata, po u troqen. Edhe bën mirë sepse proces verbalet e zbardhura dhe gjithçka që do dal nga ky hetim do të jetë për mua tronditës në raport me atë që duhet të jetë policia e shtetit, të dhënat sensitive siç është Teamsi dhe cënimi i rënd që është bërë sigurisë kombëtare. Çfarë prisni të arrijë ky komision hetimor, këtu i referohem veprimit nga ana e drejtësisë? Gjithçka që ka arritur në raport me faktimin e palishmërisë ndodhur, pa diskutim me propozimin për ndryrje ligjore që këto të mos ndodhin në të ardhmen, por gjithçka që ka të bëjë me punën e komisionit hetimor, edhe nëse nuk do donim ne, por ne do duam shumë, depozitohet në prokurorinë e përgjithshme dhe në bazë të juridiksionit dhe të kompetencës që ka prokuroria nisur nga zyrtarët apo nga klasifikimi i veprës do të bëhet hetim, kështu që unë mendoj që këtu jemi në kushtet ku të gjithë gjetjet tona do të depozitohen në SPAK. Në qartë. Një pyetje të fundit të kam për dosjen Babale, shtyrje pas shtyrje, tani më,
nuk ka pas në një shtyrje, pavarësisht se çfarë thuhet, ka pas një mungesë të atij që ka bërë kallëzimin njëherë në të kaluarën, dhe ka pas nga një mungesë të avokatëve. Pra të tre avokatët që janë palë kanë pasur arsyet e tyre për të munguar. Nuk ka munguar asnjëherë në seancë gjyqësore, asnjëherë. Që se duhet duhet qartësuar kjo për çdo propagandim që bëhet në të kundërtën, është një denoncim të cilit i qëndroj me 100%, i cili është i faktuar si i vërtet, sepse ditën që kam bërë denoncimin, personi që kam denoncuar ka shkuar dhe është dorëzuar në autoritetet italiane, pavarësisht se kishte një vendim me dënim prej 7 vite 2 muaj burg dhe kishte 8 vite që jetonte i lirë në Shqipëri. Pra kjo është detyra ime, detajet e tjera e kam thënë që në momentin që do të zhvillohet seanca gjyqësore, do t'i bëj publike me prova shkencore tani më, pavarësisht se parimi i gjithë ditur dhe i pranuar në këto paktën 2000 vite është që barrën e provës në raportin kur ka akuzë nga prokuroria e ka shteti, dhe unë do të provoj të kundërtën duke provuar pafajsinë me dokumenta zyrtare që nuk para ndodh kjo.